ne diskutuam për mungesën e takimit me zotin Blinken, por ajo që ra në sy edhe të premten ishte mungesa e kësaj pjese të opozitës në tryezën e partive opozitare, me ftesë të zotit Mediu dhe të zotit Duka. Duket edhe si një lloj vet izolimi, zoti Agalliu. Ne ke shumë gabim. Ne do të bashkohemi dhe jemi të hapur për bashkëpunim me këdo parti, individ, subjekt, çfarë do qoftë, që ka disa parime. E para. Tani, duhet bindën në parime tuaja, se nuk ka mundësi që disa parti politike... Dy njerëz jetojnë bashkë, kur ndajnë parime mbi 50, 60, 70, 80% të njëjta, apo jo. Tani, nëse ne do duhet të shkojmë në një koalicion, në një marrëdhënie, në një bashkëpunim, në një front opozitar, pa tjetër që do shkojmë atë që ndanë të njëtat parime me mua. Dhe ku flasë të njëtat parime, nuk kemi vënë, nuk i kemi darë me thikë, por pa tjetër disa gjëra janë të panegociushme. Për shëmbull, nuk duhet jenë në gratat. Pa tjetër, nuk mundet të kemë të luftojnë në të qeveri me individ në ngrata. E para, e dyta, duhet të mbështesin sistemin e drejtësisë dhe spakun. Nuk mundet të dalë unë në krah me individ të cilët e anatemojnë këtë sistem. Po shkoni duke paragjykuar, zoti Agalliu, dhe duke vendosur kushte. Mund të shkoni në tryezë, të diskutoni, të ndiqni dhe kolegët tuaj, se zoti Mediu nuk po e shihni sot për herë të parë. Zoti Duka nuk po e shihni sot për herë të parë. Patjetër nuk e shoh sot. Zoti Mediu është një politikan i cili është ende në një lloj procesi. Të mbyllen proceset të cilat janë në gjykim, por nuk ka të bëjë kjo fare jemi apo jemi ne me proceset e njëjta apo me tjetrit. Ka të bëjë me faktin që a janë këta individ të vendosur të mbështesin sistemin e drejtësisë apo nuk janë. Sepse unë nuk mund të vetë ju them shqiptarëve, hiqni këtë që mundohet të kapi sistemin e drejtësisë dhe ai të vendosim një tjetër që shan sistemin e drejtësisë. Sa kanë ndryshuar gjërat në 2 vite, nga maji 2000. Prandaj Shqipëria, e dashur Denis. Sepse me po të njëjtët njerëz dhe me po të njëjtat parti kanë dalë. Prandaj Shqipëria, e dashur Denis, është në këtë gjendje që është sot, sepse janë disa individ parazitar, të cilët nuk kanë bërë asgjë në jetën e tyre, vetëse lëpin kryetarin nga mëngjesi deri në darkë, kthejnë parimet e tyre në mëngjes ndryshe, në darkë ndryshe. Këta janë. Këta janë, prandaj ne jemi këtu sot. Sepse në 91-shin ku Partia Demokratike duhet të hapej, të kthente pronën te pronari, të dëmshmblenit për ndjekut politik, çfarë ndodhi? Futi ish sigurimin e shtetit brenda Partisë Demokratike. Dakord? Partia Demokratike nuk bëri kur një analizë të thellë në 2013-ën. Pse doli me 1 milion vota? Partia Demokratike manipuloi zgjedhje të frikshme dhe zyrtarizoi manipulimin e zgjedhjeve në 96-ën. Ishte kjo parti. Partia Demokratike erdhi në pushtet në 2005-ën jo me forcat e veta, por me ndihmën e fraksionin e LSI-s u krijua dhe në 2009-ën futi pjesë LSI-n. Pra, nuk mund të ecet zvar-zvar dhe duke gjetur mekanizmat në çdo proces zgjedhor. Do duhet të krijosh një identitetin tënd, do duhet të krijosh një qasje tënde dhe në funksion të këtij identiteti ti flasë shqiptarëve. Po të vetëm mund të shkohet në zgjedhje, zoti Agalliu, sepse ju sot keni përfaqësim me bashkëkryetarin edhe në komisionin e reformës zgjedhore, keni 4 propozime konkrete. Si po me një grup prej 7 apo 8 deputetësh. Si janë 7 apo 8, janë më shumë se 10, ti je e bindur. E para, e dyta, dhe një të jetë, njeriu kur futet në politikë dhe kur ju flet njerëzve, ka disa parime. Nuk mund të gënjesh. Gënjen Edi Rama nga mëngjesi dhe në darkë. Ka gënjur Sali Berisha nga mëngjesi dhe në darkë. Gënjen nga Zbardhi nga mëngjesi dhe në darkë. Po gënjen me fakte. Me fakte. Ndërko, unë besoj që duke patë një koherencë, atere ti qëndronë dhe atere mund të bësh një alternativë. Për jashtim, bëri vetëm Lulzim Basha në këtë rast. Kush për jashtim? Nga gjitha ta që përmëndet. Por qëfar bëri për jashtim Lulzim Basha? Por Lulzim Basha bëri një për jashtim, që dha doreqen dhe mori për sipër gjithë mëkatet e 8 viteve qeverisje të Partisë Demokratike dhe 9 viteve apo 8 viteve opozit të Partisë Demokratike. Po kaq nuk mjafton për të legjitimuar veten sekretar të Partisë Demokratike, zoti Agalliu, kur sheh përballë që ke një shumicë grupi deputetësh, që ke shumicën e mbështetjes, e ndoshta protesta e nesërme do ta tregoj qartë.
Denisa, është mbështetje për Zotin Berisha, është mbështetje për Zotin Bardhi, për Zotin Noka, për demokratat e për Qardhë dhe Qeveri Bashkuan. Ato fjalë që edhe ju i përmendët pak më parë që para 90-të, dhe para 90-të, shumica e shqiptarëve shkuan dhe i qanën Verozhën. Ç'do do më thon kjo? Ç'do do më thon kjo janë shumicë? Do më thon që 47 deputetë përballë një grupi? Po, përballë disa parimeve. 10 apo 11. Përballë disa parimeve. Ishin disa deputetë që shalin Sali Berishën, Flamur Nokën, këtej. Çfarë nuk thoshin për ta, Babi Zenit, Vilan Lalz, Albana Voshi, të thoshin oligarke farmacis, etj. Dhe tani shkojnë atje, jam më thuaj ti mua. Jam më thuaj si i gjykon ti, nesër je votuese. A mund të besosh një njeriu që nuk që ndryshon qëndrime të në mënyrë ekstreme, sepse njeriu me kalimin e kohës patjetër që ndryshon qëndrime, po i argumenton dhe qëndrimet duhet të jenë të moralshme. Ja kam thënë kolegëve të mi, le të vi Zoti Bardhi të më thotë, cila ishte arsyeja. Kam bërë gabim për këtë arsye, mor kam qenë i keq informuar. Por nuk mund të vetë atje të thotë, shko, unë nuk e njoh Sali Berishën. Pastaj thotë unë e njoh Sali Berishën, pastaj thotë sepse ka kuptuar që ndoshta demokratët duan Sali Berishën, sepse ka kuptuar që Sali Berisha prodhon vota edhe në arrest shtëpie, sepse ka kuptuar që nëse do të vazhdoj karrierën si deputet, duhet të shkoj atje.